Një ditë pas aksidentit që ndodhi në aksin rrugor Levanqar, ku dy automjete u përplasën me njëri tjetrin në përpjekje për të shmangur një tuf bagëtish që po kalonin rrugën. Situata në zonë është problematike, pasi bagëtit e ngordhura ndodhen ende buzë rrugës. Përgjësia e shërbimit veterinar pranë bashkisë fjerë Melazie Korçari, thotë se dhenë do të groposën në Pishporo. Në bazë të ligjit shërbimit veterinar, erdhëm të bëjmë verifikimin teren për numrin e krerëve të baktive që janë dëmtuar. Dhe në bazë të ligjit do bëjmë groposjen e kafshëve në vendin e përcaktuar me vendim të këshillit të bashkiak në Pishporo, sipas procedurave që ka ligji shërbimit veterinar. Me pretendimin se dy drejtuesit e automjeteve ishin në efektin e alkoolit dhe po kryenin manovra të rrezikshme në rrugë, bariu i grigjës Feta Murata i tregon se me tufën e bagëtive ishte duke kaluar rrugën si gjithmonë nga kullota në Vaf, pasi nuk ka një rrugë alternative për ta. Shoku, kjo është porta që futemi në këtu, edhe si që janë dhe këto të tashë. Sa i ka njetë këteja, sa i ka njetë randeja. Bariu tregon se dëmi ekonomik i shkaktuar me ngordhjen e dhenve është të jetë i madh dhe kërkon dëm shpërblim nga autorët e aksidentit. I do këtë dëm, i do atë që ke djersën të me, si dua, kur unë nga të ushej, po se kam bërë, të bjerë dëm, të bjerë leket, se dëmë të sëngrenë më. Si pasojë e aksidentit, 4 persona mbetën të plagosur mbrëmjen e së dielës, 3 prej tyre pasagjerë dhe njëri drejtues smjeti. Të plagosurit u dërguan në spitalin e Fierit me lëndime të lehta, jashtë rrezikut për jetën, ndërsa dyshohet se shkak mund të jetë bërë shpejtësia te normave të lejuara dhe fakti që tufa me bakti ishte futur në rrugën e makinave.